Studio në Eurotele Shqipur, se të vinë kulluri në është bashkuar, të vinë kulluri për shnetë, mirë se erdhe. Mendon dhe ti se platforma e presidentit, dhe për atë po flisim tani, synon në fatgjatë ndryshimin e... Në ndryshimin, cënimin e reformës në drejtësi. Se ndryshime mund të ketë, ligjet edhe mund të ndryshojnë, po të cënohet thelbi. Që të jemi korrekt me platformën e presidentit, unë nuk pash asnjë kërkesë për ndryshim. Presidenti thotë nëse do të ketë ndryshime. Pika 9 e platformës. Po, ato duhet të jenë gjithë përfshirëse bashkë me opozitën parlamentare dhe ekstra parlamentare. Nëse do të ketë. Çdo ndryshim që jemi korrekt, çdo ndryshim ligjor ose kushtetues në lidhje me reformën në drejtësi duhet të bëhet vetëm përmes konsensusit unanim të këshillit politik. Pra, nuk ka kërkuar ai ndryshim. Dakord, por duke kërkuar krimin e një këshilli politik, pra ato tryezat e partive, këtu të lënd Atëherë, e drejta të interpretosh që po kërkohet ose mund të arrihet ose mund të kemi një konsensus që ngjan në formën e një pazari. E vetmja iniciativë që ka lindur këto kohë të fundit për ndryshime në sistemin e drejtësisë kanë qenë kërkesa dy deputetëve socialistë me të cilën nuk kemi njohur akoma për të ndryshuar edhe një herë legjislacionin e reformës së drejtësisë. Presidenti nuk ka iniciuar asnjë ndryshim përveç se ka kërkuar zbatimin e kushtetutës dhe ligjeve për gjykatën e lartë, për ndërtimin e saj, dhe largimin e dvoranit, zëvëndësimin e ti me zëvënd sekretarin e këshillit të emrimeve drejtësi, që është kërkes të jetë korekte për të zbatuar, po themi, radhën e emrimeve, si që kemi thënë dhe e tira në të studio, dhe për të ristabilizuar gjykatën kushtetuse, mungesat cilës ka kryer problem serios, jo serios, po thuaj se dramatik në Shqipëri në raportin midis institucioneve, ligjit dhe qytetarëve, dhe unë nga kjo pikpamje, në propozimin e presidentit nuk shikoj asnjë tentativë për të prishur reformën drejtësi, e cila konsiderohet thelpsore dhe për komitetin ndërkombëtar dhe për besoj për qytetarët shqiptar, megjithse tashmë besoj që të dyja palët, edhe majoranca dhe opozita, imazhin e kësaj reforme, kredibilitetin e kësaj e kanë goditur në mënyrë serioze, secila në formën e vet. Krimi një këshilli politik, çfarë është? Është për ta nashkaluar këtë parlament që sipas presidentit. Edhe një herë, reforma e drejtësi e parapunës ju dini shumë mirë që është miratuar me konsensus dhe nuk mund të bëhet pa konsensus, sepse flasim për pjesën natyrore të shtetit, apo jo. Pjesën siç u bën ndryshimet kushtetuese. Me konsensus është bërë vetëm ndryshimet kushtetuese. Po natyrisht. Dhe vetëm një nga 7 ligjet, se pastaj Partia Demokratike nuk mori pjesë. Ishte kjo është përgjegjësia e Partisë Demokratike. Kjo nuk ka të bëjë me këtë që thot presidenti. Pra, një reformë drejtësi, kur ti prek themelet e shtetit, siç është reforma e drejtësi, diplomacia apo themi, siguria kombëtare, to janë themeli i shtetit, apo jo? Detyrat parsore të shtetit. Përgjithsisht kërkojnë ndërhyrje me konsensus nëse do të ketë. Presidenti nuk ka thënë duhet të ketë. Presidenti ka thënë nëse do ketë, duhet bërë në këtë mënyrë. Pra, të ndiqet rruga e konsensusit e 2016 mbrapa. Nevoja për të krijuar një këshill politik. Nevoja për të krijuar një këshill politik. Një lloj ombrelle mbi institucionet. Atëherë kemi dy modele përballë. Një është që Partia Socialiste bën ndryshime sipas vullnetit të saj politik. Dhe tjetra ajo që thotë presidenti, nëse do ketë ndryshime, duhet të bëhen me konsensus. Ju si mendoni, është më mirë të bëhen me konsensus apo të bëhen në mënyrë të njëanshme? Do të thënë, kjo është çështja. Që po ndodh me reformën zgjedhore, që kemi një këshill politik, ajo është tjetër gjë. Ta transpozojmë, jo, formula pra. Është një lloj formule për të marrë edhe LSI dhe Partinë Demokratike që nuk janë sot në parlament për të marrë dhe për të bërë pjesë debatit politik. Nëse do të ketë gjithmonë. Pra, e kuptova. Ideja është atë lloj modeli ta marrim dhe ta transpozojmë nëse do të ketë ndryshime për... Ajo që kam kuptuar unë së pare, që t'i kthehemi ku lindi debati, përveç pikave të presidentit, është reagimi i ambasadorës amerikane. Ambasadori amerikane ka lënë të kuptohet që kjo reform nuk duhet prekur. Dhe duhet vazhdoj funksionimin normal. Pastaj, se çfarë intriga është janë luajtur në rastin e zotit Daci, kush e emroi, kush e çoi, çfarë mund të ndodhi nëse zotëria shkarkohet, kjo është përgjegjësi e dy partive të mëdha që e kanë bërë lëmsh këtë punë kudo që kanë futur duart. Tash i ta themi atë që është. Komiteti ndërkombëtar përgatiti draftet. Komiteti ndërkombëtar asiston edhe me personel, po themi, procesin e vetingut dhe të apelimit, apo jo. Por përgjegjësin e kanë Parlamenti Shqiptar dhe KD-ja, KLP-ja dhe KLG-ja, të cilat rrjedhin nga Parlamenti, apo se shu. Tani, thirrja e ambasadorës amerikane ishte kjo që mbas kaq kohësh mos fusin Shkopinë në porrota për çështjen e drejtësisë. Ktu nisi gjithë debati. Pastaj presidenti nxori duke shfaqsuar një kuptim unë shoh me të drejtë vetën dhe tha unë në datë 8 prill i kam çuar palëve këtë mesazh me 14 pika. Pra nëse doni të bëni ndryshime në këtë aspekt klasin, duhet të jenë gjithë përfshirëse. Unë nuk e shoh ku është problemi nëse do ketë ndryshime, të cilat me sa duket nuk do të ndodhin. Pra ajo që kuptoj unë është që nuk mundet mas 4 vjetësh palët politike të kërkojnë të bëjnë ndryshime ndërkohë që kanë luftuar deri më sot me argumenta pro dhe kundër kësaj reforme.
Biles, nëse Zoti Rama do të kërkonte ndryshime të cilat prekin thelbin, do të ishte një gabim shumë i rëndë, sepse është angazhuar plotësisht dhe e ka rreshtuar vetëm me Komitetin e Kombëtar në këtë reformë gërm për gërm, ndërsa opozita nuk ka të drejtë kërkojë ndryshime për një arsye, sepse atë që pati në dorë, përfaqësimin e saj në tre komisione të ndërtimit të institucioneve të reformës së drejtësisë, i abandonoi në shtator të vitit 2017 pas zgjedhjeve, ku ju e mbani mend që nuk çoi asnjë përfaqësues në KED, KLG të KLP. Kjo është e vërteta dhe më falni që po ja them, është e vërtetë që kam thënë vetëm unë, askush nuk flet për abandonimin që i ka bërë opozita shqiptare të tre institucioneve që formojnë shkallët e gjyqësorit. Kjo është e vërteta absolute. Kështu që unë mendoj që opozita nuk ka të drejtë morale të kërkojë ndryshime dhe në fakt nuk i ka kërkuar, por e godet reformën drejtësisë sa herë që mundet për ta delegjitimuar dhe kjo nuk është serioze për nga pozicionin që ka mbajtur. Këtë duhet të them, sepse veti miratuan dhe po themi ndryshimin kushtetuese, ndërkohë që LSI-ja dhe PD-ja votuan 7 ligjet në parlament. Apo jo? Tani, duhet na jepni një arsye pse i votuan atë kohë, ose do na japni një arsye pse nuk janë dakord sot. Në fakt ka ndodhur kjo, që duke u tërhequr nga këto komisione, i kanë lënë Edi Ramës në dorë të emërojë dhe të heqë nga sistemi drejtësisë këtë doje. Ky është pretendimi i opozitës dhe unë mendoj që nga kjo pikpamje nuk është se është krejt gabim. Pra që majoranca ka ndërhyrë në mënyrë të njashme në shumë emrime dhe shkarkime. Por këto emrime dhe shkarkime ja ka dhënë në dorë opozita shqiptare. Dhe prandaj ambasadorja me të drejtë thotë flet për marrëveshje të fsheta dhe intriga politike, s'po e citoj fjalë për fjalë, sepse të dy palët kanë luajtur shumë keq me këtë histori. Pra, njëra palë duke u tërhequr, duke i lënë fushën bosh, pala tjetër duke abuzuar me këtë ekskluzivitet që i ka dhënë opozita në të tre komisionet. Okay. Dhe më mirë mos të preket fare, edhe nëse ka defekte, pse sa të fillojmë një histori nga fillimi dhe të zhbëjmë gjithë të punë që mirë apo keq është bërë në këto 3 vite. Pjesa... Kjo është thelbi besoj i çështjes dhe këtu presidentin unë e shoh si faktorin më pak të dëmshëm, biles nuk shoh se bën një dëm me atë propozim që ka bërë, sepse nuk ka marrë një iniciativë presidenti i Republikës për të ndryshuar reformën drejtësi apo ligjet. Nuk shoh në asnjë nga ato 14 pika iniciativa të tij. Të vetmit janë dy deputetë të majorancës. Cila është, cili është qëllimi sipas jush i asaj platforme të presidentit? Domethënë, presidenti... nga njëri krah kemi presidentin i cili flet për akte barbare, për, domethënë, ka përqafuar fort kauzën e teatrit. Kjo nuk është çështje opozitës, është çështje ligjore. Jo, po të pyes presidentin, ka përqafuar kauzën e teatrit fort, duke nxjerrë pas here postime nga më ndryshme sot një këngëtar italian që kishte bërë këngë të gjitha. Nga ana tjetër nxjerr një platformë ku duket që kërkon një lloj a dhe bëhemi bashkë neve për të mirën e Shqipërisë, për le të themi integrimin e Shqipërisë, për domethënë kërkon tone paqëtuese me një platformë politike, duke i transpozuar institucioneve një këshill politik që mund të qejë justifikime, sepse e kemi bërë dhe po e bëjmë aktualisht sot që flasim. Nëse mblidhet përderisa përfaqëson unitetin komision... e popullit, po? Besoj se presidentit i shkon kostumi konsensus me spalve. Nuk shon një problem të dhënë, nuk mund të kërkojmë presidentit që të jetë domosdoshmërisht pal me njërin apo tjetrin. Keni një ide pse u motivua për të bërë atë platformë? Qose nuk është ndryshimi reformës së drejtësi, cila është? Së pari, unë mendoj që pikat kryesore të platformës kanë bënë, si që thash njërë, me ristabilizimin e gjukatës kushtetuese e gjukatën lartë. Dhe shqecimi që ngre presidenti për mos funksionimin e dy gjukatëve të nivelit më të lartë, besoj është legjitim dhe është i rregull. Do me thënë, ju e dini shumë që janë mbi 30 e sami dosje në gjukatë lartë që presin për tu gjukuar, kryesisht që është e pronash, konflikte shtrektare, civile, me lidhje shtetit, private, privat një tjetër. Kjo nuk mund zgjasim më asë edhe një ditë. Okay. Dhe besoj që presidenti ka drejtë që të kërkojë përshpejtimin e zbatimit të ligjit që është në fuqi për gjykatën e lartë. Apo jo. Që presidenti kërkon Këshillit të Mbrojtjes së Drejtësi të respektojë radhën e emërimeve në mënyrë të balancuar për ngritjen e gjykatës kushtetuese të besueshme për qytetarët në fundit, jo për presidentin, edhe kjo më duket krejt korrekte. Unë te platforma e presidentit nuk shoh ndonjë problem serioz. Dakor. Vim tek reforma zgjedhore. Por shoh, më fal, po? Opozita jo, që reagon vakët, dhe nga se, a keni një ide se çfarë e motivoi, domethënë presidenti në atë detyrë, në atë karrige, besoj është për të është detyrë funksionale është për të krijuar. Po okay. Natyrisht është, shikoj, presidenti. Po me cila nuk ka qenë, cila ka qenë dalja nga detyra funksionale? Të qeni të opozitari numër 1 i këtij vendi? Mirë, kjo, shikoj, dalja të qenit të opozitar numër 1 i këtij vendi nuk është merit e presidentit, është demerit e kryetarit të opozitës, të jemi të qartë. Presidenti ka dalë detyruar në shesh edhe për protestën e 2 marsit, sepse këtu nuk ka opozit.
Dhe e ka thënë, e kalon të kuptohet. Tash, kjo është tjetër çështje. Presidenti i vetëm tek kalim që ka bërë, ka qenë mitingu i datës 2 mars. Dhe unë mendoj që, pavarësisht se ishte jashtë kompetencë ose jashtë kostumit të tij presidencial, e ka bërë në kohën që ne kemi një vakum opozitar të frikshëm në vend. Dhe kjo është i vetëm tek kalim i justifikuar. Mirë. Nuk mendon se në atë lloj pozicioni, ju për shkakun mund të jeni opozitar, sot mund të jeni opozitar me PD-n, mund të jeni opozitar me Edi Ramën, jeni opozitar me të dy faktikisht, është me të dy palë, nuk është një sekret, por nesër mund të mbështesni një aksion Partisë Demokratike pozitiv që mund të ndërmarrë etj etj. Në atë lloj pozicioni që është kreu i shtetit, mos është pak e panatyrshme që të luash në dy regjistra në një kohë kaq të shkurtër, kaq shpejt dhe kaq intensivisht. Tani un po i bëj pse, vetëm një sekond. Pse intensivisht? Sepse ndryshimet në kodin penal në rastin e pandemisë ishin propozime të cilat në dëm të procedurës parlamentare u bën si propozimi presidentit. Kërkuan 84 vota më shumë. Propozimi ishte i majorancës, presidenti miratoi, dekretoi. Një sekond. Ndryshimet kodin zgjedhor ishin ato që propozoi presidenti, ulja të gjitha reduktimit, gjitha dënimeve ishin ato që bëri presidenti mbas mbledhjes së shkencës. Po, por shikimi i propozimeve të qeverisë. Po, por nuk është pak, sepse presidenti e përshëndeti, presidenti kishte derivon ka delegjitimuar parlamentin ekzistues duke thënë që vetëm 82 vota janë natyrshme tjerë. Prandaj themu që kemi një reagim intensiv në dy regjistra të ndryshme në një kohë shumë të shkurtër. Dakor. Bën sens kjo për ty? Dakor. Unë mendoj që të kërkosh një sjellje normale në këtë situatë të çmendur politike të 3 viteve të fundit, unë mendoj që në fakt do ishte pretendimi tepër të presidentit. Okay. Sepse kjo çbalans politike në këto 3 vite, me këtë parlament, po themi, edhe parlamentin që ishte deri para një viti, para dijes mandateve, me një majorancë të vetme të një partie. Tani më pa opozitë fare në parlament përveç 10 ose 12 deputetëve. Pjesa tjetër votojnë si që kërkon Partia Socialiste, temi atë që është. Sot parlament kemi vetëm 12 deputet opozitarë, 10 ose 12, diçka aty, Hajdari, Morrisi, atë që nuk kanë votuar, po themi, ligjet e majorancës. Pra, në një vënd pa opozit, në një vënd pa gjyka kushtetuse, në një vënd pa gjyka të lartë, në një vënd pa pushtet, me një pushtet vendor, që ju falë në tavolin prej opozit, nga opozita, majorancës sotme. Unë nuk e di si mund të kesh një sjellje normale. Ktu asnjëri nuk është normal sot në pozicion që do të kishte. Pyetja e fundit në lidhje me presidentin. Sepse morën shkas. Duhet normale ju që gjysma PD-s të jetë kritike ndaj opozitës? Kjo nuk është për fat atyre që kritikojnë, përfshirë mua të parë. Është për shkak të leadershipit të opozitës që nuk ka bërë punën e vet për të balancuar pushtetin, për të bërë opozitë. Më kupton? Pra këtu asnjëri nuk është ulur në karrikën e tij. Këtë po dua të them. Domethënë presidenti shpesh herë bëron opozitën, opozita shpesh herë bën zgjatimin e qeverisë. Ne që i bëjmë opozitë të dy palëve, ndërkohë që duhet i bënim vetëm majorancës, kjo është çështja. Atëherë, pyetja që unë kam e fundit në lidhje me presidentin, se morëm shkas nga presidenti që ka plaçitur një platformë dhe është e vetmi, le të themi, kantier politik, kantier, nuk arriti të bëhet kantier, dhe nuk mbase s'do bëhet asnjë moment kantier, por ishte ide politike këtyre ditëve të fundit, e kësaj fundjavë, që shkaktoi reagim të ambasadës amerikane dhe ne po e komentojmë me tjera. Prandaj po merremi presidentin për ta mbyllur. Agenda e presidentit, vitin e fundit, është një agend që, dhe më thënë, nga se është motivuar, është konfuze. Pra, dhe më thënë, është një agend e nëzitur, është një loj reagimi i asaj që ka të qenë për Balti, një tentative e majorancës për të shkarkuar një komision parlamentar, një luft e tjera, apo është diçka që ka dhe një piksynim, një ide. Në politikë, ne motivin personal të veprimit të një politikan nuk e përshtajmë dot. Nuk e çveshim dot subjektin e objektit. Duhet të jemi qartë. Natyrisht, Meta vjen nga një karrierë fort politike, përplasje dhe kompromise të mëdha. Unë besoj që kjo platformë nuk ka përgjithësuar zbatim. Yes, nuk. Dhe këtu të jemi. Domethën, i vetmi koment që po bëjmë është a vlen apo s'vlen ky lloj qëndrimi, domethën, ose kush është ai që po e defekton sistemin. Unë prandaj thashë që këtu përgjegjësinë më të madhe nuk është edhe presidenti, është edhe dy palët e tjera, te majoranca dhe opozita. Presidenti mirë. Është mbase presidenti nuk duhet merrte këtë rol aktiv. Jam dakord. Këtu un po tisha në vend ti. Fraza konfuze e përmbyll. Kalojmë tek ajo që do të kemi nesër. Nesër do të kemi tryezën e radhës të Këshillit Politik që është për reformën zgjedhore. Lulzim Basha doli dhe tha, Edi Rama me prishjen e teatrit nuk mund të na largojnë edhe nga reforma zgjedhore. Pra do të largojnë ditë para. Pra Edi Rama prishi teatrin që të largojë opozita.
sipas kësaj logjike. Sipas kësaj logjike. Megjithatë, ajo që ka interes është zoti Basha sot ka dalë dhe shprehur hapur pro ndryshimit të sistemit. Pra para se kishim këshillin politik, doli dhe propozoi ndryshimin e sistemit, kthim në majoritar, një parlament bikameral, pra me dy dhoma, me senat, dhe tani e ka artikuluar këtë. Sa e mundshme është kjo? E para punës, unë... Dhe tek e fundit, a nuk është kjo që gjithë politikanët kërkojnë kontakti drejt, që kemi pasur, kontakti drejt për drejt me qytetarët, zgjedhjet e tyre. Nëse doni mendimin tim, në gjithë sistemet që janë përdorur në Shqipëri, unë besoj se ai vitit 92 ka qenë më i miri. Edhe me që kam folur dhe me politikanë të vjetër që kanë qenë aktiv në ato vite. Më i miri për kushtetona, se nuk ka në mënyrë absolutë më të mirë. Kushtetona, kushtet politiko-sociale. Të gjithë modelet janë të mira, të gjitha modelet janë të këqija. Absolutisht. Nuk këtu dhe të bëjmë dakord, ato që janë demokratikë. Flasim përveç diktaturës se s'ka i model zgjedhor, por ka votim. Do më se cili vend zgjedh sipas modelit politiko-social. Dhe sipas traditës vet. Ne kemi një mungesë tradite, ky është problemi, dhe në këto 30 vjet kemi eksperimentuar mbas çdo futje duash të kutit të votimit, ne jemi munduar të rishikojmë sistemin zgjedhor. Natyrisht, ky i fundit nuk është një sistem që i ka shërbyer për misimin të zgjedhur, i ka shërbyer për keqësimin e sistemit zgjedhor, sepse ka cënuar në themel përfaqësimin. Do një sistem më të keq se ky në 30 vjet s'kemi pasur. Por sistemi majoritar me korrektim kombëtar në nivel në një flet votimi i vitit 92 ka qenë më i miri për të pasur edhe përfaqësim drejt për drejt dhe për të balancuar, po themi, ato nuanca politike që i përjashton majoritari. Duhet të bëjmë dakord. Sistemi danez duket që është një i përafërt me këtë sistem. Pra, vetëm se i ka të dy nivelet proporcional, të hap me lista të hapura në nivel rajonal dhe në nivel kombëtar, po themi, për të kompensuar votën e munguar. Ajo që vëre unë opozita, e para punës majoranca është përur qarë që nuk është prasin ndryshim përveç raportimit të OSB Odirit. Raportit të OSB Odirit. Nga opozita shikoj konfuzion shumë pas. Kryetari i Partisë Demokratike, një herë është për masën, një herë hesht, një herë thotë ta bëjmë majoritar, një herë thotë ta bëjmë mix, pastaj kalon nga një dhomë te dy dhoma parlamentare. Tani doni ta dini të vërtetën jo? Në vitin 2016, në mbaj mend si sot, Arben Imami, ish kryetari Komisionit për Reformën Kushtetuese në vitin 98, ka bërë, mos gaboj, tre shkrime shumë të gjata te gazeta Mapo. Kur kërkonte një reform themelore kushtetuese që të përfshinte drejtsinë, sistemin zgjedhor, çështjen e pronës dhe gjithë balancën e pushteteve. Zoti Basha as nuk i hodhi një sy kësaj pune. Pra nuk është era parë që diskutohet bikameralizmi. Është diskutuar në reformën në 98-ën, në 98-ën ka qenë Sabri Godo ndjes pas që e ka kërkuar me forcë të dy bashkëkryetarë të komisionit kanë qenë për sistem bikameral. Në atë kohë ishte Gjenushin, mos gaboj që ishte Kunda, sekretar kuvendi, ikoi apo. Në 2016-ën, njëri nga të dy që është sot aktiv politik, zoti Imami, zoti Godo nuk jeton më fatkeqësisht, e ka ripërsëritur këtë propozim. Dhe ishte, kam përshtypjen, antar i kryesisë PD-s. Kush e dëgjoi në opozit? Mirë, nuk ka rëndësi kush e dëgjoi. Nëse sot zoti Basha vjen tek ideja e një bikameralizmi që shumë juristë dhe konstitucionalistë mendojnë si një zgjidhje të mirë, një lloj garancie për politikën e tjerë. Tani edhe një herë. Nuk kisha zoti Basha do të thosha apo po vite ide tuaja. Një reformë bikamerale me një sistem bikameral nuk është e lidhur vetëm me çështjen e kodit zgjedhor. Është kryesisht e zgjidhur me reformën drejtësi, politikën e jashtme, rolin e presidentit. Pra, kur ti flet për një ndryshim të regjimit kushtetues, nuk mund ta bësh për interesat të ditës, për një kod zgjedhor. Edhe një herë. Kodi zgjedhor, bikameralizmi ka të bëjë me balancën e pushteteve. Nuk ka të bëjë me mënyrën si zgjedhin deputet. Nuk është kaq e ngushtë kjo punë. So, kam përshtypjen që zoti Basha në këtë rast është si përfaqësues gjithmonë, se nuk e kupton thellësisht ç'do të thotë të kesh dy dhoma parlamentare. Të kesh senat, të kesh dhomë të ulët. Është tjetër gjë komplet. Për mua do ishte sistemi më i mirë se gjithë demokracitë e konsoliduara, Amerikë, Shtetet e Bashkuara, Angli, Gjermani, Francë, Itali, tre çeku Evropës dhe bosë premtore janë me senat, absolutisht po. Pastaj njëri ka një kompetencë më shumë drejtësia, njëri te politika jashtme, tjetri te siguria kombëtare, te ushtria. Këto që janë funksionet bazike të shtetit. Senati këto punë zgjidh dhe ligjet me tre pesat, kodi penal, kodi civil, kodi të procedurës përgjithsisht. Pra themelet e shtetit dhe prandaj është një trup elitare me eksperiencë e ditur, me cila nuk varet nga listat e kryetarit të partisë, po zgjidhen një 6 ose 7 vjet, që të kapërcej mandatin e kryetarit. Zoti Basha e përdor këtë çështje për të dalë nga i debati ditës që ka lidhje me kodin zgjedhor. Kodi zgjedhor është shumë i vogël se bikameralizmi. Këtë po mundohem të them. Do ti nuk mund shkosh në një sistem bikameral vitin tjetër, kur presidenti të ka hequr tre shekuj të kompetencave dhe duhet ja për senatin, kur reformat janë në rrugë sipër. Fakti që edhe një ndryshim i kodit zgjedhor
në rast se do të kemi një ndryshim sistemi, si për shembull për shtatjen e sistemit danez, mund kërkojnë ndryshime kushtetuese. Këto ndryshime kushtetuese kanë të bëjnë vetëm me zgjedhjet dhe nuk kanë të bëjnë me thelbin e Republikës, me arkitekturën institucionale, me arkitekturën institucionale të Republikës që ti do të krijosh. Dhe është një gjë më e thellë që nuk bëhet deri në datë 31 maj. Nuk bëhet me kod Zgjedhonia. E para punës nuk mund të jetë kodi se bëhet kësaj çështje. Kodi është rrjedhim i një reforme kushtetuese. Prandaj po them që propozimi i Zotit Basha është si gjithmonë si përfaqësor dhe jo serioz, këtë po dua të them. Domethënë është produkt i një reforme kushtetuese, siç e thatë ju. Nuk është reforma kushtetuese produkti i kodit zgjedhor. E dyta, para një javë ka thënë majoritar, pastaj ato janë për lista të hapura. Mund ta dimë ne se çfarë sistemi është këtu. E di kulluri, ke ndonjë ide se çfarë mund të ndodhë deri në datë 31? Problemi është, unë mendoj që ndërhyrja e ambasadores amerikane është ndërhyrja shumë pozitive për të përmirësuar përfaqësimin politik. Pra pa u larguar shumë nga kjo që kemi, jo, këtu, po ju jap një debati këtu është hapur, domethënë me këtë kod zgjedhor ne sot kemi deputet të kryetarëve të partive politike. Po prap kryetarëve të parlament, kryetarëve të Bashës dhe të Kryemarit. Prap kryetarëve të kesh. Edhe një herë. Në qoftë se kodi danez nuk përmirëson funksionimin e partive politike, demokratizimin e partive politike, ky kod zgjedhor është nul. Pra, unë kam thënë herë tjetër, me këtë që kemi sot në listat mbyllura, ti vendos 12 njerëz që nuk përfaqësojnë asgjë në listë. Dhe i rendit ti dhe pak a shumë i ke shpallur fituesit. Në rastin se bëhet me lista të hapura, por partitë nuk demokratizohen dhe janë po të njëjtë 12 njerëz që nuk përfaqësojnë asgjë, ndryshon renditja mos përfaqësimit. Por nuk do kemi përfaqësim politik. Do kemi po atë mediokritet, do kemi po atë delegjitimim dhe qytetarët do të jenë jashtë sistemit siç janë sot. Një pyetje të fundit për ta mbyllur se jemi limitet e kohës. Ju kam ndjekur në Facebook, në rrjetin social, ku jeni mjaft i ashpër me qeverinë. Dikush mund thotë për një herë që Edvin Kulluri është i ashpër me qeverinë, se jo a priori. Shkruar një perceptiv sikur jeni ashpër vetëm me opozitën. Atëherë jeni keni qenë i ashpër me qeverinë për sa i përket masave anti-Covid, sidomos pjesës hapjes. Pse nuk mendoni se qeveria po vepron drejt dhe sakt në kushtet kur pati një lloj konsensusi dhe politik për masat që duhen marrë. Jo më kot përmenda ndryshimet e kodit penal që edhe presidenti u bë pal, Lulzim Basha mbajti qendrim fer dhe lojal si kryetar i partisë politike. Po mua mbajti qendrim, të papërshtatshëm sepse u kthye në zgjatim të shtrëngimeve të qeverisë, nuk bëri punë opozitës, por bëri këshilltarin e Ramës, po kjo është çështje tjetër, se kam thënë të tjerë. Problemi shumë i thjeshtë. Shqipëria ka në 3 javë të fundit ka vetëm një viktimë. Dhe për të arsye të mbyllësh 1 milion, 1.7 milion shqiptarë, që mos dalin dot në rrethet e tyre për arsye pune private, arktimi apo ku ta diu se çfarë, kjo është krejtësisht normale. Së dyti, endrej duhet përgatitemi për një recesion ekonomik në kotat -5% në vit. Do të ishte katastrofë për ekonominë shqiptare. Çdo ditë që zgjat, përveç dëmit që është bërë, na çon në buzë të humnerës nga pipamja ekonomike në një ekonomi të dëmtuar tashmë prej shumë vitesh. Pse sillet në këtë mënyrë Rama? I ka frikë më shumë dëmet që mund të psoj në sistemin shëndetësor në rast se kemi një shpërthim epidemik tjetër, se argëtohet, si kurse mendojnë disa, po që kjo është e vështirë të provohet në atë... Mund tjetë edhe frikë dhe angst. Unë e kem biseduar njërë për çështjen e tërmetit, në mbani mund, vjetë në vjetor, dhe ju kam thënë që zoti Rama hynë në panikë kur ka situatët e jashtëzakonshme. Problemi është që shoqëria shqiptare nuk mund të vuajë krizat e panikut psikologjik të njeriu. Do këtë kam thënë. U mendoj që hapja ekonomisë duhet bërë në mënyrë urgjente, masive, pa kufizime. Qarkullimi i kapitalit në treg ka rënë në mënyrë të frikshme. Është goditur drejt për drejt sektori i turizmit, eksportet në një masë shumë të rëndësishme dhe shërbimet. Dhe ne e dim shumë mirë. Të dielat pa makina duke filluar nga tetori deri në mars 2021-shit. Këto pastaj janë në lodrat e Zotit Rama. Shiko, kemi arritur në një pikë që ai për shkak të përçmimit që ka për opozitën e munguar dhe për një mungesë reagimi më të fortë të shoqërisë, tani ka përshtymin që duhet Shqipëria një lodër me cilën mund luajë si doj. Unë besoj që kjo punë nuk do zgjasë. Edhin Kulluri, shumë faleminderit që ishim bashkë. Nderuar teleshikues, duke falendëruar Zotin Edhin Kulluri, sekretar i përgjithshëm Ministrisë së Mbrojtjes.